Pas 12 orësh kërkimi, forcat speciale Renea dhe ato të ndërhyrjes së shpejt arrestuan monstrën që kreu masakrën e tmerrshme në fshatin Resulej të Selenicës. Ridvan Zykaj, i cili vrau 8 të afërm të tij me gjakftotësi, u kap në njërën prej rrugëve periferike të Selenicës. Pasi u bë thirrje për t'u dorëzuar, ai nuk bëri rezistencë ndaj uniformave blu. Policia gjeti edhe armën automatik, e cila ishte e mbushur dhe gati për shkrehje. Gjatë marrjes në pyetje, Ridvan Zykaj e pranoi krimin, por nuk u shfaqi penduar, ndërsa kërkoi avokat për të pasur garanci për jetën. Sipas policisë, vrasësi i është nënshtruar disa seancave të pyetjeve dhe ka thënë se e kreu krimin për motive banale, pasi sipas tij pjesëtar nga dy familjet e kishin akuzuar për vjedhje. Përkapjen e 24 vjeçarit u angazhuan forca të shumta policie, specialet e Reneas, Delta Force, si dhe ndërhyrja e shpejt, ndërkohë që nga ajri patrullonin edhe helikopter, e fshati Resulej ishte gjatë gjithë kohës i blinduar. Uniformat blu qëndruan në gatishmëri për shkak të rrezikshmërisë së autorit. Gjatë orëve të qëndrimit në Arati, ai nuk hezitoi të përgjigjej me fyerje edhe komentuesve në rrjetet sociale që dënonin krimin e tij. Ridvan Zykaj qëlloi pas ditën e të premtes me breshëri automatiku, duke lënë të vrarë 8 kushërinjtë e tij, mes tyre edhe 2 fëmijët, 8 dhe 15 vjeç.